Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Kronos. Po hym në një sezon të ri, i cili duket se nuk do tjetë vetëm për televizionet, por dhe për zhvillimet që pritet të ndodhin me çështjet e drejtësisë. Duket se dosjet që janë në duart e prokurorisë së posaçme do të drejtojnë retorikën politike, por dhe do të vendosin nëse do të kemi në të ardhmen liri ekonomike dhe drejtësi sociale. Për këto dy të fundit, kemi qenë të etur për 3 dekada, por ka munguar dënimi, vendosja e precedentit. A është sot Shqipëria toka e premtuar për ata që jetojnë këtu dhe a ka shpresa shqiptarët që në të ardhmen do të gëzojnë mirëqenien që meritojnë nga kjo tokë e pasur me burime natyrore dhe bukuri, por e keq menaxhuar dhe e mbjedhur. Sezonin SPAK e mbylli me sekuestrimin e inceneratorit të Tiranës dhe e hapi me arrestime për koncesionin e sterilizimit. Hetimet që udhëzoi gjykata rrezikojnë të tjerë zyrtarë të lartë që kanë shërbyer në qeverisjen socialiste. Dosja e sterilizimit në fakt shpjegon një fabulë se si mund të bësh i pasur pa pasur asnjë merit, por vetëm njohje dhe lidhje. Një biznesmen shqiptar i cili vjen në Shqipëri me përvojë në fushën e pasurive të patundshme, me një kompani me zero xhiro dhe vetëm me një punojës, arrin që përmes disa njohjeve me zyrtar dhe bashkë me disa firma italiane të fitojë një kontrat koncesionare me 100 milion euro. Kontrata e sterilizimit të shetuar nga SPAK dhe aty janë gjetur disa shkelje të rënda që kanë dëmtuar interesat e shtetit shqiptar. Le të ndjekim se çfarë kanë gjetur hetimet për këtë çështje dhe ku është gabuar. Koncesioni sterilizimit të instrumentave kirurgjikal ishte kallëzimi i parë që u depozitua në prokurorinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Nisma Thurje e kishte denoncuar disa herë këtë aferë duke u bazuar në disa dyshime të arsyeshme. Përse ky shërbim duhet të kontraktohej me koncesion dhe jo të ofrohej nga vetë shteti? Vlera e investimit që duhet të kryente koncesionari për vitet e para sipas kontratës ishte 15 milion euro, por kishte dyshime të arsyeshme se në fakt shpenzimet për ofrimin e këtij shërbimi nuk shkonin më shumë se 4 milion euro. Në bazë të disa auditimeve të kontrollit të lartë të shtetit, një pjesë e mirë e kostove të operimit, pajisje të ambientet e sterilizimit, energjia dhe uji, përballoheshin nga vetë spitalet. Kontrata rezulton të ketë dalë mbi skenarin financiar të planifikuar për shkak të numrit më të ulët të seteve që ishin planifikuar dhe mundësisë së ulët të kombinimit të instrumentave kirurgjikal që ofronte koncesionare. Nisma Thurje kërkonte hetimin për dyshimet e veprës penale shpërdorimi detyrës, shkelje barazisë në tendera dhe korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror. Një hetim nisur në vitin 2016 për çështjen e sterilizimit ishte mbyllur dosje nga prokuroria. Pavarësisht se të dhënat që vinin nga dosja apo dhe nga realiteti ishin të dhëna udhëritse, do të thonë. Prokuroria kishte vendosur ta mbyllte. Dhe duke qenë se ne me hapjen e SPAK-ut e lam pras gjithë atë epopë të një prokurorie të kapur ku shteti dhe pushteti ishin bërë një bashkë me njëri tjetrin, ne vendosëm që këtë çështje ta riçojmë edhe një herë në prokurori. SPAK merr në pyetje mjekun Artan Kone, aktivistin Nisma Thurje dhe Pano Sokon. Ata sqarojnë në dëshmi se kosto mesatare reale e sterilizimit të një seti ishte 2.4 euro, ndërsa përmes kontratës PPP rezultonte 190 euro. Argumentimi shoqërohet edhe me një tabel shmimesh të kostove të sterilizimit në vende të tjera. Në Turqi, kosto e sterilizimit për set rezulton 1 euro, në Gjermani 0.8 euro, ndërsa në Angli, shtet që ka dhe shërbimi shëndetësor ndër më të shtrenjtët në botë, 40 pound. Një motiv, po ka që nxitës, ka qenë dhe fakti që ne sa po ndërtuam një qendër sterilizimi, centralin e sterilizimit, e ndërtuam me fondet e taksapaguzve shqiptar, u ndërtua për të modernizuar procesin e sterilizimit, dhe në fund fare, kjo si qendër sterilizimi, me një vendim të drejtuesve të sektorit të shëndetësisë, ju kalua koncesionarit të sterilizimit pa asnjë detyrim. Sterilizimi ka të bëjë me rregullimin e pajisjeve kirurgjikale për t'u hequr atyre papastërtitë dhe mikropet që mund të vendosen atë. Në kuptimin shqip do thotë pajisje shumë të pastra që nuk përmbajnë vetë asnjë lloj mikrobi, të cilat pajisje do përdoren për operacion në mënyrë që të mos infektohet pacienti. Dyshimet dhe diskutimet nuk lidhen nëse duhet ose jo sterilizimi, por nëse kosto mund të ishte më e lirë, po të ofrohej nga shteti.
Si pas dosjes së SPAK në vitin 2011, Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza ble përmes një kredie me vlerë 800.000 euro të Bankës Europiane për Zhvillim, pajisje moderne dhe avangard për sterilizimin. Në këtë qendër të ndodhur brenda ambienteve spitalore, ishin të vendosura autoklava për sterilizimin dhe pajisje mbështetëse me vlerë 250.000 euro. Situata në këtë pavion, drejtoria e QSO-s në atë periudhë Gerta Manastirliu, ja dërgon përmes një shkrese ministrit Ilir Biçaj në datën 27 shkurt 2014. Në letër argumentohet plani për vendosje në punë, ku kërkoi staf prej 32 personash me fond dhjetor pagash 223.000 euro, shpenzime për naftë, tavull dhe ujë me fond 377.000 euro dhe 360.000 euro të tjera për blerje materialesh që amortizohen. Në total, vënja në punë e këtij centrali do të kërkonte 960.000 euro, nga 10 milion euro në vit që u caktua disa muaj më vonë me kontratën koncesionare. Zakonisht tek në të gjithë Shqipërinë ka blok operator, që ka sallat operatore, pajisjet e tjera, vendin ku rin me fjalë pajisjet, shiringat, veshjet sterile, të cilat bëhen sterilizohen brenda blokut operator nëpërmjet një autoklavi që është autoklav me avull ose me autoklav tip të tjerë, të cilat rregullojnë dhe bëjnë të gatshëm pajisjet kirurgjikale për operacionin përkat që do vijë. Qendra ofronte kapacitet për sterilizimin për 60.000 sete kirurgjikale nga 50.000 që ishte vendosur në kontratën koncesionare dhe në një kohë që nevojat në vitin 2013 ishin për 63.000 sete në të gjithë vendin. SPAK thot në dosjen e timore se përgjegjësia për mosvënje në punë të centralit të sterilizimit është e titullarve të QSO-s dhe ministrave të shëndetësisë nga viti 2012 deri në vitin 2016. Kontrolli i lartë i shtetit ka llogaritur se si pasojë e këtij mosveprimi i është shkaktuar një dëm në vlerën 250.000 euro buxhetit të shtetit për shkak të amortizimit dhe përfundimit të periudhës së garancisë së pajisjeve të sterilizimit. Të paktën për sterilizimin, me sa di unë nga ana e harxhimit financiar, nuk harxhoheshim shumë se 300.000 euro në vit për gjithë objektet e sterilizimit në bloqet operatore që ka Shqipëria. Është një lloj sikur ti të kesh një shtëpi. Dhe ja jep tjetrit shtëpinë që ai më pas të ta japë ty me qira. Pra ti shkon me qira te shtëpia jote. Këtë po bëjmë sot. Qendra e sterilizimit na takon ne, është tona. Ja kemi dhënë koncesionarit i cili më pas na shet produktet e qendrës së sterilizimit. Në bazë të auditimeve të bëra nga Kontrolli i Lartë i Shtetit, rezultonte se gjatë zbatimit të kontratës, koncesionari shfrytëzonte ambientet dhe pajisjet në QSO-të, pa paguar dhe në dëm të buxhetit të shtetit, ndërsa në spitalet rajonale, energjinë dhe ujin e paguante shteti. Vetëm në spitalin e Durrësit dëmi i shkaktuar për këto kosto të padrejta ka vlerën 1.3 milion euro. Tek sterilizimi përdoren, sidomos për pajisjet metalike, përdore sterilizime që bëhen me edhe në përmjet zirje, si thua, me temperaturat lartë, ta mbi 120 gradë me një atmosferë ose 1.5 atmosferit, pra ne në autoklavet më dhejnë për hekuri, të cilat ngordin çdo lloj mikrobi. Kam edhe sterilizime me avull që mund përdore edhe për këto veshjet, por në vitet e fundit, në këto 10 vjeçare në fundit, kanë dalë të pajisje ose veshje një përdorim shumë. Por përpara se shërbimi sterilizimit të jepej me koncesion, me njëherë pas ardhjes së socialistëve në pushtet dhe drejtimit të Ministrisë së Shëndetësisë nga Ilir Beqaj, ministri bashkë me zëvendës ministrin Klodian Riepaj nisin një tur vizitash në rajonin e Umbres në Universitetin e Perugjës, ku takohen ndër të tjera dhe me Ilir Rapaj, Umbros Taçinin dhe Xhani Bidinin, ky i fundit profesor në këtë universitet. Vizita e tyre kthehet në Shqipëri në formën e një delegacione që do të hartonte një dokument për politikat e sterilizimit, duke vizituar 6 spitale rajonale. Dokumenti hartohet dhe mes të tjerve, autor rezultojnë zëvendës ministri Riepaj dhe Umbros Taçini. Materiale identike të këtij dokumenti, thot prokuroria e posaçme, janë bërë pjesë e studimit të fizibilitetit për koncesionin e sterilizimit. Hetimet kanë zbuluar se zëvendës ministri Klodian Riepaj ka qenë shok klase me Ilir Rapaj në Fakultetin e Mjekësisë dhe pashtu dhe me Artan Leshin në vitet 96 dhe 97, ky i fundit drejtor në kompaninë koncesionare Sani Service. Investital, kompania në pronësi të Ilir Rapaj, ka 40% të aksioneve të koncesionit. Servici Italia e përfaqësuar nga Enea Rigi, 30% të koncesionit dhe Ujet SRL e Texo Sanimet,
janë të përfaqësuara nga Umbra Ustaçini dhe zotërojnë nga 15% të kontratës koncesionare. Kjo është tokë e premtuar jo për njerëzit e ndeshëm të këtij vendi. Kjo është një tokë e premtuar, një tokë shpresë ëndre për të gjithë bashkëpozukut, mashtrusit dhe hajdutët, që ky vend si pasurinë natyrore i ka me shumicë. Ky vend ka pasurinë natyrore me shumicë dhe hajdutë me shumicë. Prokuroria ka gjetur se në disa raste, përpara dhe gjatë dhënies së koncesionit, pronarët e kompanisë Sani Service kanë notuar me zëvendës ministrin Rjepaj dhe ministrin Ilir Beqaj. Në datën 23 mars 2015, Klodian Rjepaj dhe Ilir Rapaj kanë notuar bashkë për në Rom, periudh kur sa ishte shpallur tenderi. Në 13 prill 2016, Umbra Ustaçini, Ilir Rapaj dhe Klodian Rjepaj kanë notuar bashkë për në Perugia. Në 24 nëntor 2016, Ilir Rapaj dhe Klodian Rjepaj dalin nga Shqipëria me linjën Blu Panorama. Në 10 dhjetor 2015, Admir Daca, administratori kompanisë koncesionare Sani Service, u dhëton për në Vjenë dhe në të njëjtin avion ndodhet dhe ministri shëndetësisë Ilir Beqaj. Në 23 maj 2017, Ilir Beqaj dhe Umbra Ustaçini hyjnë në Rinas në një udhtim nga Roma. Në 13 mars 2018, Klodian Rjepaj Umbra Ustaçini hyjnë bashkë nga pika kufitare e Morinës. Në 12 dhjetor 2014, kokur ishte duke u diskutuar dhënia me koncesion e sterilizimit dhe përkryje studimi fizibilitetit, rezulton të ketë udhëtuar me makinë Umbra Ustaçini, Klodian Rjepaj dhe Ilir Rapaj, së bashku me disa shtetas italian të tjerë dhe shoferin e ministrisë së shëndetësisë, ndërsa targa e automjetit nuk është regjistruar në kufi. Prokuroria ka marrë deklarime nga punonjësia e spitalit Nën Tereza Daniela Nika për njohjen e hershme që ka patur në klasë Ilir Rapaj dhe Klodian Rjepaj dhe të shoferit të ministrisë së shëndetësisë që ka konfirmuar udhëtimin. Vendimarët e tyre kanë kaluar nga ministri. Dhe ka qenë ministri ai që e ka ditur që një proces për cilin ne kemi investuar paratë e taksakorguzës shqiptar për ndërtuar qendrën e sterilizimit. Kjo qendër sterilizimi e ndërtuar me paratë e taksakorguzës shqiptar po i kalon koncesionarit, këtë e ka ditur ministri. Prokuroria ka zbuluar dokumenta ku kompania italiane Servizi Italia, pronare me 30% e kontratës së sterilizimit, ka marrë vendim të bordit të saj në datën 18 dhjetor 2014 që të krijojë një kompani në Shqipëri për të marrë pjesë në një tender publik të një kontrate 10 vjeçare për sterilizimin, ndërkohë që rezulton se tenderi është hapur më 13 shkurt 2015, 2 muaj pas këtij vendimi. Të gjitha këto lidhje sipas prokurorisë krijojnë bindjen se zyrtarët dhe pronarët e koncesionit kanë patur informacion dhe njohje më parë dhe fituesi ka qenë i paracaktuar. Prokuroria ka kërkuar po ashtu informacion mbi të dhënat e kompanisë Investital në pronësitë e Ilir Rapajt, ku ka rezultuar se në vitin 2014, vit që është marrë në referencë për shëndetin dhe kapacitetin financiar të kompanisë, se Investital ka qenë regjistruar në Kosovë dhe kishte vetëm një punonjës, ndërsa nuk deklaronte as xhiro dhe as tatime të paguara për shitje mallrash dhe shërbimesh. Kjo kompani zotëronte dhe kuotat më të mëdha në koncesion, 40%. Hetimi ka ulumtuar mënyrën se si janë hartuar kostot në studimin e fizibilitetit, i cili më pas i hapi rrugë procedurës së dhënies së sterilizimit me PPP. Aty janë konstatuar llogaritje të gabuara, të ndara në klasa shpenzimesh dhe jo në llogaritjen e saktë të kostove për njësi, vlera për instrumentat kirurgjikal, dele ndryshme në spitale të ndryshme. Diferenca më e madhe është mes QSUT-s dhe Spitalit të Korçës, ku në QSUT për një set kosto e sterilizimit del 8230 lek, ndërsa në Korç 315 lek. QSUT-t që kështu që janë spitale terciare që normalisht duhet mbulojnë çdo lloj operacioni që bëhet. Kurse spitale rajonale nuk i mbulojnë çdo lloj operacioni. E dyta, QSUT-t ose spitale terciare mbulojnë çdo lloj analize. Prandaj një pjesë atyre që kanë sëmundje specifike detyrohen të vinë tek spitalet rajonale. Po ashtu, në llogaritjen e kostove të koncesionit në studimin e fizibilitetit janë përfshirë barna dhe materiale mjekësore, të cilat nuk janë marrë përsipër nga koncesionari në kontratë, çka vetëm për pjesën e seteve që ofroheshin nga QSUT, kostot sipas hetimeve janë fryrë me 56.4%. Kjo punë u bë sepse e para nuk u bë mirë fizibiliteti. E dyta, ekipi që u mor me fizibilitetin aktual që bën ata, ishte jo profesional. Por ka një gjë tjetër që mund të jenë profesional, por kanë presion. Hetuesit kanë marrë në pyetje stafin e infermierëve për të ditur nëse këto barna furnizoheshin nga koncesionari
por ata janë shprehur se merreshin pranë farmacisë së spitalit Nën Tereza. Hetimet po ashtu kanë evidentuar se si ministri Ilir Beqaj dhe zëvendës ministri Klodian Riepaj kanë qenë në dijeni se ndërhyrjet kirurgjikale në vitin 2013 ishin 63.000, por sërish miratuan në dokumentat e dhënies së koncesionit kërkesën për ofrimin e një vlere maksimale prej 50.000 setesh. Beqaj rezulton të ketë firmosur urdhrin për ngritjen e koncesionit të tenderit, ndërsa ka dërguar e-maile për të konfirmuar punën e komisionit. Dakord, të vijojnë me procedurat e tjera, thuhet në një e-mail që citon dosja e SPAK. Asetet e ministrisë kalojnë vetëm me urdhën të ministrit. Dhe e ka ditë që ka kaluar falas. Ai e ka ditë që asetet me të cilat do të punohet, do të kryhet procesi sterilizimit janë ato që kanë sot. Kishin në disponim spitalet shtetërore shqiptare. Prokuroria e posaçme ka marrë në shqyrtim dhe procedurën e dhënies së tenderit, ku ka patur 5 oferta, dy prej të cilave janë kualifikuar. Kompania jo fituese Action Laundry nuk bie dakord me vendimin e Komisionit të Vlerësimit dhe dërgon një ankesë në Ministrinë e Shëndetësisë, por dhe pse ligji për prokurimin publik detyron autoritetin kontraktor të ngrejë një komision për shqyrtimin e ankesës me 3 anëtar, përgjigja për refuzimin e shqyrtimit është kthyer nga ministri Ilir Beqaj, i cili në përgjigje argumenton se ka mbaruar afati i ankimimit. Kompania dërgon ankesën në Komisionin e Prokurimit Publik, ku kërkon skualifikimin e fituesit, pasi nuk ishte përvojë dhe licenca në disa fusha që kërkon kontrata koncesionare, dhe se vlera e ofertës dilte 11 milion euro në vit, ose 110 milion euro në 10 vjet, çka shkel të hapur shumën e vendosur në fondin limit, një kriter ligjor ky i padevijueshëm. Action Laundry argumenton se ka ofruar çmime më të lira në instrumentat e lartë, të mesëm dhe të ulët, e se pikët duhet të rilogariten, si dhe mundësinë e kombinimit të seteve në miliona nevoja që mund të kishin mjekët, duke kursyer shpenzimet buxhetore. Komisioni Prokurimit Publik pranon pjesërisht kërkesën e kompanisë dhe autorizon Ministrinë e Shëndetësisë që të rilogarit pikët. Në klasifikimin e ri, pikët e Action Laundry beten të pandryshueshme dhe pikët e Sunny Service rriten. Kompania ofronte vlerë më të ulët për setet e larta 253 euro nga 377 euro të koncesionarit aktual, 170 euro për setin e mesëm nga 223 që ofroi Sunny Service dhe 110 euro për të ultin nga 139 euro që ishte çmimi i fituesit. Megjithatë, të setet me avull, të cilët kanë numrin më të lartë të përdorimeve, çmimi Action Laundry ishte 68 euro nga 2.66 euro i Sunny Service. Në fund të llogaritjes, komisioni kishte dalë në rezultatin se oferta në vlerë financiare totale do të ishte gati 2 fishi i asaj të Sunny Service, 23.7 milion euro në vit, nga 11.3 që dilte me atë fituese. Është të diskutuar si një ndërzgjidhjet, është shumë normale, sepse shtrojnë të gjitha zgjidhjet në tavolinë, zëvendësimi total i mjeteve kirurgjikale çdo vit. Pra, sa mjete, sa sete ka nevojë Shqipëria për një vit? 60.000 sete. 70.000 sete. Me gjithë rezerva dhe mundshme, mund shkoj 80.000 sete. Kostoja do të shkonte 11 milion euro në vit. Ne do t'i plenim të reja fare. Prokurorët e çështjes kanë gjetur se shkilet kanë vazhduar edhe gjatë firmosjes së kontratës koncesionare në dëm të palës së shtetit. Nëse në dokumentat e tenderit kërkohej që vlera e investimit ishte 20 milion euro, në kontratë është vendosur shuma 15 milion euro. Ata kanë zbuluar se edhe gjatë periudhës së hapjes së tenderit, juristja Marsila Serjanaj dhe zëvendës ministri Riepaj janë bënë në dijeni nga një operator pjesëmarrës në garë për numrin e ndryshëm të ofrimit të shërbimit të sterilizimit për 50.000 sete në total, ndërsa sipas tabelës së shërbimeve të ndara shuma rezultonte për 64.000 sete. Pavarësisht kësaj, ata kanë vijuar procedurat e tenderit, pa marr masa dhe po ashtu, duke vazhduar shkelin edhe gjatë nënshkrimit të kontratës. Prokuroria ka gjetur komunikime në email me zëvendës ministrit dhe Ilir Rapajt, të cilët dukej se kishin konfidenca dhe njohje me njëri tjetrin. Mes datave 22 shkurt 2014 dhe 17 mars 2014, Ilir Rapaj i dërgon email-e Klodian Riepajt, ku kuptohet se ka njohje dhe marrëdhënie të afërta miqësore. Hidhi një sy, shpresoj të të pëlqej, nëse është ok, e çojmë për redaktim final dhe printim. Ciao Belo. Në një tjetër email, Ilir Rapaj i shkruan: I dashur fra, ky është teksti që të paralajmërova, për të cilin Vanesa më shkruante. Hidhi një sy dhe na çoni haber. Shpresoj të të ketë lëshuar sadopak dhimbja e veshit tani më. Sidoqoftë, edhe një herë të shkuara. Ciao Belo.
përmbajtjen e këtij emaili Klodian Riepa ia dërgon Ilir Beçajt, i cili është në dieni për marrëdhënien e ngushtë mes tyre dhe për fshirjen e Ilir Rapajt në përgatitjen e studimit të fizibilitetit që i hapi rrugë dhënies me koncension. Në këtë pikë thot dosja hetimore, Riepaj nuk mund të ishte antar i komisionit të vlerësimit të ofertës për shkak të konfliktit të interesit dhe si ai si Ilir Rapaj kanë ngënjur kur kanë firmosur formularin që kërkon ligji gjatë hapjes së garës. Hetimet zbulojnë se edhe në zbatim kontrata ka vijuar vetëm duke mbrojtur interesat e palës koncesionare dhe duke i shkaktuar shtetit miliona euro kosto çdo vit. Jemi kthyer në studio dhe për të biseduar për këtë çështje na është bashkuar ish zëvendës ministre e financave Erena Beqiraj, një njohësia shumë e mirë e kontratave koncesionare, por dhe një analiste shkëlqyer financiare. Erena, shumë faleminderit që pranuat të flisni për këtë çështje dhe të hapni sezonin e ri të Kronos. Jam shumë e lumtur që jam në hapjen tuaj dhe ju uroj një sezon të mbar. Faleminderit, mirësevgjë. Ka një debat lidhur me sterilizimin e seteve kirurgjikal. Siç edhe prezantova, ju keni punuar në administratë edhe gjatë kohës firmosjes së disa kontratave koncesionare, po jo asaj të sterilizimit, pra i njihni si koncept PPP-t, por edhe analizën financiare, megjithatë nuk jeni teknicienë në fushën e mjekësisë. Sterilizimi në parim, nga aq sa na është thënë, duhet dhe është i domosdoshëm. Por pyetja që ne duhet të bëjmë këtu dhe të shtrojmë është ku del kosto më lirë, përmes një shërbimi që ofron vetë shteti apo privati dhe kur merret privati dhe kur është nevoja për të kontraktuar një palë private që ta ofroj këtë shërbim më mirë. E para, si që the dhe ti, unë nuk kam asnjë lloj lidhje me procesin e kontratës së sterilizimit, pasi në atë kohë unë nuk kam qenë pjesë e qeverisë dhe në përgjithësi për pozicionin që kam bajtur, kam pasur pak lidhje me kontratat apo dhe me koncesionet e tjera që janë dhënë prapa ose le të themi rishtazi. Por kuptohet si një njerëz që e kam ndjekur ligjin e koncesioneve, që kam punuar në Ministrinë e Financave dhe mendoj që e njoh deri diku mirë funksionet që duhet kanë autoritetet kontraktore dhe Ministrinë e Financave, dhe Ministria e Financave, mund të them që gjë e parë që shikoj që në opinionin publik perceptohet gabim, është përfitueshmëria ekonomike. Kur themi përfitueshmëri ekonomike, nuk do të thotë që koncesioni apo PPP-a duhet të jetë më lirë në të gjitha aspektet se sa një prokurim publik. Sepse një prokurim publik mund të ketë disa kontrata të veçanta, të cilat po t'i mbledhësh bashkë, mund të bëhen më të shtrenjta se sa një PPP që i mbledh të gjitha së bashku. Pra, përfitueshmëria ekonomike duhet matet në të gjitha aspektet, në aspektet e një shërbimit integruar, por në të njëjtën kohë edhe të eficiencës që ky shërbim jep në shpejtësi, në mënyrën se si zbatohet, po edhe të lehtësisë që krijon qësutës, po marrë qësutën, që mos merret me një proces i cili nuk është aktiviteti sa i bazë, por është një aktivitet në mbështetës, si që themi për lavanterin, si që themi për ushqimin, për funizimin me ushqim, e të tjera, aspektet të tjera. E mendoni dot si kur qësutës t'i lije i detyra, dhe mendoni vete një moment drejtor të qësutës, ju të dy, se unë nuk e mendoj më vete në asnjë gjë, mendojnë i vetën drejtorit të QST-s për një moment dhe ju lihet detyra që jo vetëm të sterilizoni për nevoja tuaja, po të sterilizoni për nevoja dhe gjithë spitaleve dhe meni përsipër dhe transportin. Dhe t'ia çoni spitalit të Vlorës në kohë, t'ia çoni spitalit të Traumës në kohë, t'ia çoni Shefqet Ndroqit në kohë. Kjo ka qenë arsyeja pse Ministria e Shëndetësisë konsideroi outsourcing. Irena, në përgjithësi si është një, a kam probleme kontratë koncesionare në Shqipëri dhe nëse kam, ku është shihni problematikat e këtyre kontratave? Unë e kam thënë disa herë dhe i qëndroj këtij koncepti dhe do vazhdoj ta them derisa të kem frym. Kontrata koncesionare është, ose le të themi proceset partneritet publik-privat, janë në fakt kontrata shumë komplekse, sepse kanë brenda element financiar, element rigjor, risket eventuale të tanishme, risket që do vinë kontingjente, i quajmë ne që vinë më vonë. Pra, është një proces jashtëzakonisht shumë kompleks. Dhe për t'i krijuar, për t'i
negociuar, për t'i monitoruar dhe për t'i ndryshuar, sepse dhe mund të ndryshohen, se nuk janë shkruajtur në burë, duhen kapacitete shumë të mira. Pra, unë i krahasoj shpesh me një bisturi. Nëse do ma lini mua bisturin, unë të vdes, se jam dhe pak e nxituar edhe... Së po e mora ato operova, je i vdekur. Po t'ja lësh olës që është një qikë më e butë, mund të jesh të kalosh në koma. Ama po t'ja apësh doktor Konit bisturin, a i të shpëton. Kjo nuk do të thotë që bisturia është e keqe. Nuk do të thotë që bisturin duhet ta marrim dhe temi jo nuk duhet bisturi. Pra nuk e ka fajin emri koncension. Nuk e ka fajin emri koncension. E ka fajin mënyra se si hartohen, dhe mbi të gjitha se si monitorohen, zbatohen dhe mund edhe të ndryshohen, sepse nuk është e shkruajtur në gur politik bërja ka këto tre etapa, politik bërja. Ka do mendosh se si kjo do të jetë në të ardhmen. Ne në anglisht e në gjuhën tonë angleze i themi think ahead. Pra duhet ta mendosh se si do jetë kjo më përpara. Duhet ta mendosh se si kjo do ndikoj dhe në sektor të tjerë, sepse mund të ketë, mund të jenë të bashklidhura. Dhe duhet ta rimendosh prapë, pasi ti e vendos në zbatim dhe në monitorim, ti ketë të gjithë të drejtën e botës, të mbledhësh të dhëna, të analizosh dhe të rishikosh. Më shumë se sa pjesa e artimit, që mund të ketë shumë probleme, dhe ka pasur shumë probleme në disa kontrata koncesionare, pjesa e zbatimit dhe monitorimit, mendoj unë, është pjesa që çalon më tepër. Por nëse shkojmë tek pjesa e studimit të fizibilitetit, po, që është pjesa kryesore ku i hapet rrugë nëse një koncesioni ose qoftë edhe një prokurimi publik, se atje duhet të ketë 2-3 studime. Cilat janë praktikat më të mira që kryet një studim fizibiliteti? Mbaj mend që në 2014 dhe në 2015 u përdor më shumë praktika për t'i bërë studimet e fizibilitetit brenda në disa institucione. Dhe ajo që u vure ishte që nuk kishte kapacitete për të bërë një studim fizibiliteti, sepse studimi fizibilitetit është një dokument kompleks, i cili fillon me studimin teknik. Si do të bëhet kjo rrugë, si do të bëhet kjo koncesion, është edhe pjesa më e vështirë, çfarë na duhet, pse na duhet, si do ndikoj elementet të tjera. Është pjesa e politikë bërjes, cilat janë efektet që do jap, pse na duhet, si do t'i masim këto efekte dhe çështjet të tjera që kanë të bëjnë me implementimin. Po ashtu është analiza financiare, që është shumë e rëndësishme, është analiza juridike, çfarë riske do krijoj kjo kontratë në të ardhmen, sepse sot e shkruan dhe është shumë e bukur, po nëse shkruan që unë do t'a jap në dispozicion, po e shkruan me pagesë apo me pagesë, krijon një konfuzion të madh në zbatim pastaj. Irena, mi që jemi tek studimi i fizibilitetit, studimi i fizibilitetit veta është një dokument financiar, konsiderohet kështu? E kam parë këtë gjë dhe e kam diskutuar me disa gazetarë, sepse më njoftonin që në dosje kemi bërë disa debate me disa miqtë mi gazetarë, që në dosje është përcaktuar që studimi fizibiliteti duhet të dilte i pavlefshëm nga Ministri i Financave, sepse është një dokument financiar. Unë mendoj këtë një lajthitje juridike. Lajthitje juridike? Po. Pse? Sepse në asnjë legjislacion, as financiar, as thjesht procedural, as administrativ, studimi fizibilitetit nuk është dokument financiar. Por edhe në gjuhën tonë, legislative, financiare dhe kontabël, që njohë unë, shqiptare dhe botërore, nuk kam dëgjuar në njerë që studimi fizibilitetit të konsiderohet dokument financiar, sepse ka një parim. Dokumenti financiar është një dokument i cili tregon një transakcion që do të ndodhë, ose që pritet të ndodhë, dhe ka datë, vlerë, përshkrim, kush e ka autorizuar, kush janë dokumenta financiar, fatura, e mbledhjes e shitjes, mandat arktimi, mandat pagesa, urdhër pagesa në bugjet është një dokument financiar. Ato statement të bankës që marim ne, gjendjet e inventarit, pasqyrat financiare që dalin nga raportimi kontabël, pra pasi ke hedhur gjithë dokumentat financiar, të delin pasqyrat financiare. Nëse ju do të ishit kryetare e Komisionit të dhënies koncesionit, çfarë do të kishit bërë ndryshe? Kam përshtypjen që gjëja e parë që mbase do të doja të kisha bërë ndryshe, është që për gjërat që nuk isha vetë ekspert. Unë
të. Po të isha, unë jam ekspert i kostos. Kështu që gjëja e parë që do bëja, do të kërkoja autoritetit kontraktor, pra ministrit, që të më vinte brënda një ekspert të mirë të kostove. Nëse nuk e kisha brënda, ose në ministri, do t'a kërkoja nga jashtë. Pra, besimi se çdo gjë mund t'a bësh vetë dhe mund t'a bësh mirë, në një herë është i gabuar. Cila është detyra e çdo antari të komisionit të vlerësimit ofertave? Pra, kanë të gjithë përgjegjësi? Kanë të gjithë përgjegjësi apo? Kam përshtypjen që aty është, ku ndahet, mund të ndahen detyrat, pra çdo njëri bën pjesën e vetë si pas njohurive, sepse tani unë po ju pyes juve që nëse Kosoja është llogaritur gabim, siç pretendojnë mediat ose siç e ka nxjerrë prokuroria në dosjen e vet, nuk e di. Çfarë ka doktori që është aty brenda apo çfarë ka juristi? Por në qoftë se ka ndryshuar, le të themi, investimi, një nga të dhënat e investimit, nga oferta deri tek kontrata, ka ndryshuar niveli i investimit, çfarë ka në këtë rast kostoisti ose ekonomisti, kur është një problem që duhet ambulonte juristi. Pra, ata vërtet kanë një vendim kolegjal, po secili ka detyrat e veta. Dhe duhet të jenë shumë të sigurt në opinionin që japin për pjesën ku ata kanë ekspertizën. Mund të jesh ekonomist shumë i mirë, por nuk do të thotë që di kostot e çdo produkti dhe çdo shërbimi. Diskutimi dhe analiza në pjesën e dytë të emisionit do të përqendrohet tek mënyra se si është zbatuar kontrata koncesionare dhe te përgjegjësitë që ka kërkuar gjyqtari paraprakit çështjes për zyrtar të lartë përfshi këtu ish ministra. Lek të ndjekim se çfarë shkeljesh janë bërë gjatë zbatimit të kontratës dhe çfarë detyra shkalojnë gjykata për dy prokurorët që drejtojnë këto hetime. Për të bërë analizën nëse konxhensioni ka qenë i lëvizshëm për buxhetin e shtetit dhe në kaun e kujt ka rënduar peshorja, të ta tregon një shifër, norma e fitimit. Sa para ka fituar konxhensionari pas mbledhjes së të ardhurave nga buxheti, duke i zbritur shpenzimet që ka patur për këtë shërbim. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, konxhensionari ka marrë deri në fund të vitit 2022 95 milion euro nga 70 milion euro që parashikohej në kontratë, 25 milion euro më shumë. Si pas projekcionave të bugjetit, pagesat për kompaninë e sterilizimit në fund të kontratës do t'jen 128 milion euro nga 100 milion që ishte vendosur gjatë në shkrymin të saj, 28 milion euro apo 50% më shumë. Shumë spitale, për shkak të mungesës së bugjetit, për të përballuar kostot e sterilizimit, merrnin urdhra verbal apo nëpërmjet WhatsAppit, që të reduktoni numrin e operacioneve dhe t'i përmbajeshin buxhetit të sterilizimit. Pra, ne vendosëm çmimet e larta për sterilizimin e mjeteve kirurgjikale. Spitalet nuk kanë lek të përballojnë të çmimeve. Atëherë, në vend që ne të shikojmë të riparojmë çështjen e çmimeve, çfarë vendosi drejtuesi, çfarë vendosën drejtuesit e sektorit të shëndetësisë, vendosën jo. Ne nuk diskutojmë dot çmimet, por ne mund të ndalojmë operacionet. Ndodhi që, ka ndodhur praktikisht që një operacion, nga një operacion që për shumë një operacion apendicitit që mund kushtoj 15.000 deri në 20.000 lek të reja, tani kushtonte 600.000 lek ose mbi 450 euro. Koncesionari rezulton se në disa vite del me humbje dhe në disa të tjera me fitim, çka në një hedhje syri si përfaqësor të bilancit, të krijon përshtypjen se ka investuar dhe ka një marzh normal fitimi. Kështu në vitin 2015, që ishte viti i parë i zbatimit, rezulton të ketë patur 41.000 euro humbje, 1.6 milion euro humbje në vitin 2016 dhe 1.95 milion euro humbje në 2020, periudhë kur numri i ndërhyrjeve kirurgjikale u ul për shkak të pandemisë. Në vitin 2019, humbjet janë në vlerën 105.000 euro. Nëse bëhet në fund netimi i fitimeve që ka patur për 4 vitet e tjera, rezulton që kompania koncesionare e sterilizimit të ketë fituar 3.9 milion euro në 8 vitet e operimit të kontratës, ose mesatarisht 500.000 euro në vit, por në fakt nuk ka ndodhur kështu. Që koncesionari të ruaj normat e fitimit që ka parashikuar në kontratë të cilat janë të ulta, pra ato normat për shkak të publiciteti që do t'i bëhet kontratës duhet të jenë të ulta aty. Ky fitim i stërmadh, sepse ne kuptojmë shumë mirë që këtu është i gjithë një fitim i madh që do të kalojë në disa xhepa.
sepse një proces që shkon nga 250.000 euro, 17 milion euro në vit, aty fitimi është i stërmadh. Po si do t'ja mbulojmë publikut këtë? Se në kontratë kemi që normat e fitimit janë të vogla, janë 5%, 8%, 10% të normat e fitimit. Dosje SPAK nxjerr në pas se pronarët e Sunny Service kanë faturuar firmën për shpenzime konsulence në vlera mijëra euro, pothuajse për vit, ndërsa me skema të tjera të njëjtët pronar rezultojnë që të kenë krijuar kompani që ofronin shërbime për koncesionin dhe faturonin shuma të fryra që siguronin marzhe të larta fitimi. Elisabeta Anzanello, bashkëshortja e Umbro Staqinit, ka marrë për konsulencë ndaj Sunny Service 52.5 mijë euro në vitin 2017, 40.000 euro në 2018 dhe 70.000 euro në vitin 2021. Ilir Rapaj ka marrë 120.000 euro në çdo vit të kontratës koncesionare, ku thuhet se arsyeja lidhet me kompetencat dhe mjetet që ka vendosur në dispozicion të koncesionit. 120.000 euro në vit ka marrë dhe Umbro Staqini për konsulencë, ndërsa me pronarin tjetër të koncesionit, kompaninë Nujet SRL ka patur kontratë 198.000 euro për trajnime, ndërsa me Teknosanimet paguhet 2.6 euro për menaxhimin e mbetjeve pas çdo ndërhyrje kirurgjikale. Duket se Ilir Rapaj, shqiptari që kishte lidhje edhe me politikën, kishte tortën dhe aksesin më të madh në këtë kontratë koncesionare. Vetëm nga kompania Globasher e hapur për të ofruar shërbime për koncesionin, ai ka faturuar 7.3 milion euro shërbime, të cilat në fakt nuk i ka ofruar vetë, por i ka nënkontraktuar. Për nënkontraktimet, ai ka paguar 420.000 euro, duke siguruar një fitim vetëm përmes këtyre transaksioneve në vlerën 6.8 milion euro. Prokuroria dyshon se kompania e tij përdorej vetëm për konsulencë dhe nuk ishte aftë të ofronte shërbimet, por nuk ka hetuar gjurmët se ku kanë shkuar milionat euro që Sunny Service ka paguar për Globasher. Po si do të mbulohet kjo 1000% që i fitimit, 2000% që shkon nga një herë normat e fitim, ja transferojnë koncesionarë, atyre kontraktorëve të vetë. Pra nuk fiton koncesionari, po fiton kontraktori që është përsëri prona koncesionari. Njësoj si këto transakcione, hetuesit renditin në një listë tjetër me 11 milion euro, shërbime për të cilat koncesionari ka kontraktuar Globasher. Kjo kompani nuk rezulton të jetë në kontraktori miratuar nga Ministria e Shëndetësisë, siç detyron kontrata, por askush nuk e ka monitoruar atë, as në kohën kur Ministria drejtohej nga Ilir Beçaj, dhe as në kohën kur u drejtuar nga Ogerta Manastirliu. Kur shikon që privati nuk ka kryer asnjë investim, zero investim për përmirësimin e procesit. Por çfarë ka bërë? Merr asetet shtetërore që ne kishim vetë deri në atë ditë, deri në atë moment dhe përdor përsëri asetet shtetërore. Zbatimi i kontratës konstaton shkelje më vete, por këto përgjegjësi nuk janë adresuar në dosje dhe as në vendimin e gjykatësit para prak të çështjes, ose ato do të varrosen, ose ka një fraksion të dosjes që nuk është bërë publik për shkak të sekretit hetimor, shkeljet që duhet të shohë prokuroria, po i publikon Kronos. Dosja hetimore konstaton se i gjithë investimi centralit të sterilizimit përdore nga koncesionari pas një dëmshpërblim, dhe kjo është lirjuar për gjatë 8 viteve nga autoriteti kontraktor. Investimet nuk janë bërë në përputhje me kontratën, dhe në qësu të hetuesit nuk kanë faktuar asnjë investim të kryer. Koncesionari përdorte për aktivitet produktiv të përditshëm qendrat e backup, ndërkohë që kontrata koncesionare lejonte përdorimin e tyre vetëm në raste emergjente. Në këto qendra energjia dhe uji paguheshin dhe vazhdojnë të paguhen nga spitalet shtetërore. Një grup pune i ngritur në vitin 2018 konstatonte se në kontratë ishte vendosur gabim numri 50.000 sete në vit, nga 63.000 që ishte nevoja, por në vend që të kërkojnë ndryshimin e kësaj vlere, kontrata e rishikuar uli me 25% çmimin për setet kur kalonte numri 63.000, pa mbrojtur interesat e autoritetit kontraktor. Fondi i sigurimit të kujdesit shëndetësor bllokoi shtrirjen e sterilizimit të seteve me avull për gjatë viteve 2017 dhe 2018 në shumicën e pavionëve të QSUT, duke bërë që për mbi 20.000 sete në vit të paguhej vlera 139 euro, pasi përdorej seti me kompleksitet të ulët në vend të atij me avull që kushton 2.66 euro. Ky bllokim i nisjes së punës ka çuar në xhepat e koncesionarit 136.3 euro për çdo instrument të përdorur dhe ka shkaktuar një dëm prej të paktën 5.8 milion euro për vitin 2018. Në vitet 2017 dhe 2018, rezulton të jenë paguar 76.000 euro për koncesionarin për sterilizimin me avull dhe temperaturë të ulët e të lartë 21.863 setave, por nuk rezulton asnjë dokumentacion që vërteton përdorimin e tyre, ndërsa repartet që kanë tërhequr setet nuk kryen shërbimet e ndërhyrjeve kirurgjikale.
Spak thot në dosje se për këto mos përputhje, bajnë përgjësi Erion Manohasa dhe Eduard Ahmeti, në cilësin e personave përgjegjës të fondit të sigurimit të kujdesit shëndetësor, por pas buluar emra, lidhje dhe përgjegjësi në gjithë zinxhirin drejtues të këtij aparati, përfshi dhe në Ministrinë e Shëndetësisë. To që themu vazhdojnë edhe më mbrapa, edhe gjatë zbatimit vazhdojnë to. Pjesa e uljes operacioneve, apo rinegocimi kontratës, për shumë. Rinegocimi kontratës ishe i tur, për shumë. Vetë Ministrinë e Shëndetësisë do ishte një ministri e reformuar dhe që punon, mund të arregulloni, sepse praktikisht në Ministrinë e Shëndetësisë janë dy defektet më dha. E para, nuk funksionojnë mirë drejtorit përkatëse, spitalore, e parsorit, e drejtorit e tjera. E dyta, për rreth ministrit përkatës, ka këshilltarë që nuk janë profesionistë dhe meritokratë. Sterilizimi është dosja e parë e regjistruar në SPAK, por nëse hetimet dhe arrestimet ecën shpejt në çështje më të komplikuara, siç ishin inceneratorët, këtu prokurorëve Edvin Kondili dhe Nedna Kuçi, duket se ju deshën 3 vjet e gjysmë hetime dhe pa kryer hetim pasuror, siç kërkon vepra penale e korrupsionit, dhe që është një nga shtyllat kryesore përse u ngrit prokuroria e posaçme. Këtë detyrë ja ka lënë gjykatësi paraprakit çështjes së Rion Bane. Ka indicje të mjaftueshme që SPAK të kryej veprime hetime për veprat penale korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor dhe pastrimi produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale e kryer në rrethana cilësuese në bashkëpunim. Kjo do të përvojë nëse e gjithë veprimtaria e paramenduar kriminale e planifikuar në detaj nga personat në hetim Ilir Rapaj me personin në hetim Klodian Riepaj, si dhe për shkak të njohjes personale të këtij shtetasi me shtetasin italian Umbro Staccini, me ish-ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqaj, është rrjedhje përfitimi të parregullt që rrjedh nga korrupsioni i zyrtarëve që kanë marrë pjesë në këtë procedurë. Për këtë, nevojitet një hetim pasuror. Veprimet e prokurorisë posaçme për dosjen e sterilizimit kanë qenë të vakta 2 vitet e para. Kronos ka përmbledhur në bazë të asaj që prokurorët e çështjes kanë depozituar në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, të gjithë hapat dhe veprimet hetimore. Në 23 dhjetor 2019, çështja është depozituar në SPAK. Në janar 2020, prokurorët marrin në pyetje si persona që kanë dijeni, kallëzuesit e çështjes, Panajot Sokondar Tankonin. Propozimet e gjykatës patjetër që do duhet merren parasysh. Ato çka sugjeroi gjykata, do të duhet prokuroria që ti marrë parasysh. Besoj se nuk janë marrë parasysh deri tani, dua të besoj, për shkak të një strukturimi, le të themi, nga pikpamja formale që është bërë çështjes. Mund të jenë dy çështje të ndara, mund të jenë vazhdim, etj, etj. Por që ajo që ka thënë gjykata duhet patjetër të çojë deri në fund. Sepse nuk mund të ndaloj tek zonës ministri, nuk e ka dhënë zonës ministri. Në të njëjtin muaj, ata dërgojnë kërkesë pranë kontrollit të lartë të shtetit për të marrë raportet e auditimit për koncesionin e sterilizimit. Raportet mbërrin pas disa ditësh, nga janari deri në nëntor 2020. SPAK nuk ka hetuar fare për këtë çështje. Në nëntor dhe dhjetor, ata pyesin si persona që kanë dijeni, dy audituës të KLSH-s. Pas tyre deponimeve, hetuesit nuk kanë bërë asnjë veprim për 9 muaj. Gjatë ditit 2021, puna për çështjen e sterilizimit ka nisur në muajin tetor. Në këtë kohë sekuestruar e gjithë dosja procedurës së tenderit dhe janë kërkuar informacione nga Fondi i Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor. Në nëntor është bërë kryerja e një investigimi të birn për dosjen e sterilizimit, i botuar në vitin 2017, i cili zbulonte lidhjet dhe udhëtimet e ministrit Ilir Beqaj dhe zëvendës ministrit Klodian Riepaj me pronarët e koncesionit. Më pas është bërë kryerja e faqes së internetit të Ministrisë së Shëndetësisë për të verifikuar udhëtimet. Në dhjetor janë dërguar materiale dhe shkresa zyrtare në Ministrinë e Shëndetësisë për të marrë marrëveshjet e lidhura në rajonin e Umbrias, si dhe është dërguar kërkesë pranë autoriteteve të Kosovës për të dhuratë kompanisë Investital në pronësi të Ilir Rapaj, e cila zë 40% të aksioneve në koncesionin e sterilizimit. Veprimet hetimore janë bërë intensive vetëm gjatë vitit të shkuar. Në të gjithë muajt, hetuesit dhe prokurorët kanë bërë verifikime, kryerje të provave dhe fakteve, kontrolli në sistemin Teams, regjistrin e pasurive të patundshme dhe kanë kërkuar emailet e zyrtarëve të Ministrisë së Shëndetësisë. Në muajt korrik dhe gusht janë thirrur për të pyetur 10 zyrtar që kishin dijeni mbi çështjen e koncesionit të sterilizimit, mes të cilëve dhe ish-ministri Ilir Beqaj. Më 22 maj 2023, prokurorët e çështjes ngrenë akuzën për veprën penale mashtrim, falsifikimi dokumentave dhe shpërdorim detyre për ish-zëvendës ministrin Klodian Riepaj, për të cilin u kërkuan masa e arrestit me burg.
E njëjta masë u kërkua dhe për biznesmenin pas koncesionit të sterilizimit Ilir Rapaj për veprën penale të mashtrimit. Për juristen Marcela Seriane dhe Sejmir Kadion, pjesë të komisionit të dhënës me koncesion, u kërkua masë arrest shtëpie për veprën penale shpërdorim detyre dhe falsifikim i kryer në bashkëpunim për të njëjtat vepra penale për antarët e tjerë të komisionit, rektorin e Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata, drejtorin e drejtorisë spitalore Petref Mersini dhe antarët e KVO-s Genz Burazeri dhe Naila Abazi. U kërkua masa detyrim paraqitje. Gjykatësi i çështjes së Rion Bane nuk ra dakord me vendimin e prokurorëve për të mos ngritur akuzën e ish-ministrit Ilir Beqaj. Ai la detyrë që të hetohet Beqaj, por edhe ish-ministri i financave Shkëlqim Cane. Kësaj liste gjykatësi shtoi dhe 4 anëtarë të komisionit të prokurimit publik, që sipas si nuk morën masa për anullimin e garës pasi konstatuan shkelje flagrante të ligjit në procedurën e sterilizimit. Gjykata çmon se SPAK të orientohet të ushtrojnë ndjekjen penale për Ilir Beqajn me detyrën ministri i shëndetësisë dhe Shkëlqim Cani me detyrë ministri i financave në kohën kur zhvilluar procedura e koncesionit objekt gjykimi për veprën penale shpërdorim detyre e kryer në bashkëpunim, si dhe për antarët e komisionit të prokurimit publik Gentian Keri, Spiro Kuro, Leonard Gremshi dhe Hector Balluku, po për veprën penale shpërdorim detyre e kryer në bashkëpunim. Gjykatë si para praki qështjes, argumenton në vendim se kontrata koncesionare është e pavlefshme nga ana administrative, pasi është nënshkruar në kushtet e konfliktit të interesit dhe është produkti kryerjes së disa veprave penale, a i kërkon anullimin e saj. Të komunikohet me Inspektoriatin e Lartë të Deklarimit të Pasurive dhe Konflikteve të Interesave në përfundim të hetimeve para prake, me qëllim marrjen e masave për ndjekjen e rrugës ligjore për konstatimin e pavlefshmërisë së kontratës koncesionare datë 2/12/2015 të lidhur mes Ministrisë së Shëndetësisë, përfaqësuar nga Ilir Beqa, dhe Shoqërisë Sani Service, përfaqësuar nga Admir Daca. Jemi rikthyer në studio për të vazhduar diskutimin. Irena, si është mundur që koncesionari ka, le të themi, ka përdorur të gjithë lehtësitë që ja garanton shteti në këtë rast ujin, energjinë dhe edhe mjetet, dhe kjo gjë ka vazhduar për 8 vite. Edhe KLSH-ja në raportin e saj ka lënë disa rekomandime, por nuk është bërë asgjë në fakt. Dhe kjo është ajo që është problematika në këtë rast. Është ajo që të thash në fillim, domethënë që të bësh një kontratë koncesionare të suksesshme, e cila vërtet të jetë me përfitime publike të qënësishme dhe ato që le të themi janë supozuar se duhet të bjerë në fillim që në kryet e herës ose që në fillim të artimit saj, zbatimi dhe monitorimi është jashtëzakonisht shumë e rëndësishëm. Me sa kam kuptuar, është janë krijuar, ka qenë centrali kryesor që ju thash, dhe ca qendra backup. Që nga fjala backup, ato qendra përdoren vetëm në raste emergjence, kur ti nuk prodhon dot ose nuk përdor dot centralin kryesor, dhe kalon tek backupi. Në momentin që koncesionari ka përdorur suportin ose qendrat backup më shumë se sa ç'duhet, ishte detyra e spitaleve të njoftonin autoritetin kontraktor dhe autoriteti kontraktor duhet të merrej direkt me këtë çështje dhe të mos kishte lejuar që të përdoreshin qendrat backup. Ose në rast ato janë përdorur për arsye të caktuara, ti kërkonte koncesionarit që të paguajë energjinë elektrike, ti thoshe po, e ke përdorur për arsye të qënësishme, të nevojshme, por energjia elektrike në këtë rast është juaja, sepse nuk përdoret më si qendër suporti, por është përdorur si qendër prodhimi, sterilizimi, dhe në këtë rast të gjitha kostot e sterilizimit duhet të venin me koncesionarin. Përse u rritën kostot që paguante buxheti i shtetit për kontratën e sterilizimit? Se në fakt kemi dëgjuar aq shumë për sterilizimin, jo vetëm kur u dha një kontratë 10 vjeçare me vlerë 100 milionë euro, edhe pse kush e dëgjon këtë shifër trembet. Por kur pati një periudhë në vitet 2018 dhe 2019, ku pa pritur ndërhyrjet kirurgjikale, por dhe shpenzimet që buxheti i shtetit kishte për të kontratë koncesionare, arritën nivele ekstreme. Më kanë bërë përshtypje dy elemente rëndësishëm. Unë jam njëri i shifrave dhe tregoj një histori vetëm po të kem ca shifra. Kështu pastaj mund të kem opinione, por këto nuk do të thotë që janë të opinione të drejta të gjitha, ose ato janë opinionet e mia, janë të vërteta, por mund zot të thotë që janë të drejta dhe janë të argumentuara. Po le të vemi tek ca shifra të argumentuara. Po të shikosh në 2018-ën ke një rritje të seteve të ulta. Pra,
Kontrata ofron 3 sete kirurgjikale, një me kompleksitet të lartë, një me kompleksitet të mesëm dhe një me kompleksitet të ulët, ofron paketa me avull, ofron edhe paketën në temperaturë të ulët. Dhe ke një te i kalim të numrit të paketave me intensitet të ullët, pra të kompleksit me intensitet të ullët, dhe ke një ullje shumë të madhe të paketave me avull. Pas kësaj këti viti këto gjëra stabilizohen. Dhe kontrata prap vete në nivellet e pranueshme. Pra e viti ku ka kaluar 1.7 miliard, ka qënë këj vit. Kam lexuar kolegët tuaj që thonë që ka pasur një urdhër të drejtorit të Institutit të Shëndetit Publik, të fondit, më falë, të fondit të Shëndetit Publik, që të përdoren setet e ulta, ndërkohë që seti ullët kushton dhe 13.600 lek, ndërkohë që paketa e me avull kushton të 266 lek. Posur koncesionari që të thotë që ti mjekoe plagën edhe hap setin e ullët, apo iqin nishan edhe hap setin e ullët. Jo, nuk e ka vendosur koncesionari këtë. Këtë gjë e ka vendosur zbatusi dhe ai që duhet ta monitoronte këtë gjë. Dhe në momentin që kjo gjë është shfaqur, duhet ishin marrë masa dhe unë nuk di çfarë masash janë marrë, çfarë rregullash janë shkruajtur, si janë zbatuar, sepse ti mund të bësh edhe një protokoll, se si këto duhet të përdoren që të jetë i njëjtë në të gjitha spitalet. Në fakt, po ta shohësh, Ministria e Shëndetësisë për të ulur kostot, në fakt, ka patur një tentativ për ta rishikuar këtë kontratë, duke qenë që ajo i kalonte vlerën e 10 milion eurove në vit. Kontrata është ulur, në fakt edhe duke ulur me 25% çmimin për sete, që kalonin rreth 63.000 sete në vit. Është në këndvështrimin tënd, është negociuar mirë kjo kontratë? Qinë negociuse e ka pasur çdo autoritet kontraktor. Në çdo moment një autoritet kontraktor ka një fuqi negociuse. Aq më tepër kur ka gjëra që janë jo të zbatuara mirë apo lënë nevojë për interpretim. Por, që të them që a e kanë bërë mirë që e kanë vendosur 63.000 dhe mbi 63.000 ulet 25, u duhet të shikoj se cilat janë, si e kanë bërë parashikimin e numrit të operacioneve, si kanë bërë parashikimet e kostove, pse 25% dhe nuk është, le të themi, nuk është ulur 10% që nga operacioni parë dhe deri tek operacioni i 70.000, pra ka disa element që... E disi do t'ja bëja unë negociatën, unë do t'i qoja një audit e do t'i kërkoja të dhonat financiare. Dhe nëse mua më dilte që një nga pronarët kishte hapur një kompani si nën kontraktor edhe fitonte miliona euro, do t'i thoja, më falë, po ti nuk me justifikon kostot, kështu që ma ullë pak. Kjo që... Kjo, të pak të 50.000, ja, ma që 63.000 në vit. Kjo, dhe kjo është një element tjetër që duhet të kjetë parasysh kur monitorohen kontratat e koncesionit. Ajo që ne quajmë transferim në përmjet çmimit. Pra shpesh herë, kalohet tek pronarët ose të përfituesit fundor të një koncesioni, një pjesë e mire të ardhurave nëpërmjet çmimit. Dhe unë mund t'ju rëndis këtu pafund koncesionin që ka dhënë shteti shqiptar që bëhet kjo gjë. Jo vetëm kjo, dhe është një gjë shumë e rëndësishme që shteti shqiptar dhe qeveria shqiptare duhet ta ketë parasysh. Mo më bën përshtypje një gjë. Ka qenë tek sterilizimi, globasheri, ka 95.2% më duket, nga mediat e kam lexuar, transakcione vetëm me Sani Servicin. Dhe të dy këto kompani kanë të njëjtin, thuajse të njëjtin përfitues. Dhe atje është zoti Rapaj dhe këtu është pronari vetëm zoti Rapaj. Të njëjtën gjë kam parë, po çik më ndryshe, tek djegësat. Djegësat bënin transakcione me kompani fiktive. Dhe Drejtoria e përgjithshme tatimore e ka për detyrë të njoftojë Ministrin e Financave dhe autoritetin kontraktor që t'i thotë që ka gjëra që nuk shkojnë. Të lutem, kjo është një sinjal i kuq, duhet futeni të shikoni sepse ka element të kostos, sepse ato të gjitha ndikojnë në kosto, të cilat ju duhet i rishikoni. Jo të vendos, se ka për detyrë drejtoria e tatimeve që të më kuptojnë teleshikuesit, por të sinjalizoj që diçka nuk ecën mirë nga kjo që unë kam parë. Irena, në fakt kjo është një ndër dosjet më të gjata që SPAK-u ka pasur në nëntim, po them që nga krijimi SPAK-u është kallëzimi i parë që është dorëzuar në SPAK dhe është regjistruar si çështje. Dhe pavarësisht se kanë kaluar gati
4 vite, 3 vite, 6 muaj nga fillimi i këtyre hetimeve dhe prokurori doli me një vendim duke lëshuar disa urdhër arresti, përsëri gjykatësi nuk ishte i bindur me çfarë kishte hetuar prokuroria dhe kërkon që pjesë e këtij hetimi të jenë edhe ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj dhe ish-ministri i Financave Shkëlqim Cani, cili është në fakt roli dhe autoriteti që ka ministri i Financave në kontratat koncesionare. Me sa kam dëgjuar nga mediat, ministri i Financave ose le të themi gjithë gjykimi i gjykatës edhe i prokurorit apo kombinuar, se nuk e ndaj dot kuj ka qenë i gjykatës apo i prokurorit, ka qenë në tre shtylla. Shtylla e parë duhet të kishte deklaruar të pavlefshëm studimin e fizibilitetit duke konsideruar atë një dokument financiar. Ua sqarova që nuk është dokument financiar, nuk është detyra e ministrit financave të vërë në diskutim letrën e një homologu. Në qoftë se të dy jeni homolog, nuk mund të vini në diskutim letrën apo dokumentin që të ka ardhur me firmë, me vulë, me datë nga homologu juaj. Tjetër që është thënë është që Ministria e Financave është përgjegjëse për treguesit financiar të koncesioneve. Jo. Ministria e Financave as ka qenë dhe as është, nuk e di në do të jetë, po as ka qenë dhe as është përgjegjëse për treguesit financiar të çdo koncesioni. Për vetëse në rastet kur ajo është autoritet kontraktor vetë. Politikat për studimet e fizibilitetit, çfarë pranojnë, cilat janë politika, do bëjmë sterilizimin, do bëjmë check-upin, do ndërtojmë spitale, do bëjmë qendra shëndetësore, do japim para më shumë për mbrojtjen sociale, këto janë politika të cilat i bën ministri i linjës. Unë, në qoftë se do isha ministre e financave, do ulëria nga mëngjesi deri në darkë, se çfarë është bonusi i bebeve për jo rezidentët, fëmijët jo rezidentët. Nuk më duket politik, më duket shpërdorim parash. Por, sa do t'a them unë, nuk e di mund t'a kenë thënë edhe kolegët e mi që kanë qenë qeveri, është detyra e ministrisë për kacet të vendosë nëse i duhet apo jo. Ministri Financave nuk ka asnjë mundësi dhe asnjë kapacitet të shikojë të thotë, ky celulari që ka bler ky, vlen 3 lek apo jo, rruga duhet a ketë koson aq, apo duhet a ketë më të ullët, check-upi duhet a ketë më të vogël, apo më të lartë koson, pasaj të vejt e djeksat, pasaj të hidrocentralet, pasaj të termocentralet, se i bie të kemi një qatë GPT, Ministrë Financash, ju më një human, dhe ashtë më tepër që Ministria e Financave nuk i ka këto kapacitete. Ministria e Financave me koncesionet i ka strikt, vetëm buxhetore. Dhe kur të jep miratimin, ja ka dhënë në këtë mënyrë, i ka thënë, është brënda planit bugjetor që ke, po të japë miratimin se e ke brënda, ki kujdes, sepse formula që ke mund të kryoj rrisje në bugjet, mos të i kalo formula. Një pyetje kam, gjykatësi të argumentimi që ka bërë, majtë sa kemi ledzuar dhe që kemi kuptuar, thot që Ministri Financave fillimisht nuk e ka pranuar studimin e fizibilitetit duke kërkuar sqarime, dhe pasaj ka ndryshuar mendje, 180 grad pas një muaj e 15 ditëve. Kjo është pjesa e tretë që do të shpjegoj. Shtron pyetjen çfarë bëri Ministrin e Financave të ndryshonte mendje ku kishin të bënin me të njëjtin studim të fizibilitetit. Në qoftë se sipas ligjit Ministri i Financave refuzon, ajo procedurë vdes. Ministri i Financave nuk ka refuzuar asnjëherë, me si e kam lexuar unë letrat. Ministri i Financave ka thënë, unë e shqyrtova, por kam 1, 2, 3, 5 komente dhe dua informacione për këto gjëra. Dhe Ministri i Financave ka mundësi ta bëj këtë jo një herë, po 20 herë, derisa të bindet që të thot një po apo një jo. Nëse Ministri i Financave thot jo, para me ligjin e koncesioneve, atë jo në Ministri i Financave ta marrin ta vënë në kornizë, ta vënë përpara dhe ta harrojnë atë koncesion. Ministri i Financave në asnjë rast nuk ka thënë jo. Ministri Financave në këtë rast ka thënë, unë dua informacion, dhe në fund fare e ka pranuar. Dhe mos haroni një gjë, në ligj është një element shumë interesant, miratim paraprak. Pra, a i jep një miratim paraprak, për atë që i paraqitet, që është paraqitur, çka do të thotë që dhe vetë ligjvënësi e ka dhënë të hapur që kur ky koncesion të vazhdoj dhe të implementohet, mund të ketë ndryshime. Irina, të falenderoj shumë për sqarimet edhe për mendimin kontrovers
ndaj të gjithëve, edhe ndaj palët që e mbrojnë këtë koncesion dhe këtë kontratë koncesionare, edhe ndaj palëve që e sulmojnë këtë kontratë koncesionare dhe një mendimi pavarur. Faleminderit. Fjalën që më delet lirë, shpërblim tjetër slak moj. Ne do të shihemi të njëjtën ardhshme këtu në MCN Televizion.